e bukur dhe e suksesshme, kush është shqiptarja milionere që po habit Amerikën. Ajo quhet Antoinette Kalaj. 32 vjeçaria është vajza e madhe nga 4 fëmijët e familjes Kalaj. Ndonë se vetë ka lindur dhe shritur në Amerikë, ajo vjen nga një familje migrantës shqiptarë, që në vogli ajo ka dhënë shenjat e para të pasionit që kishte për të performuar apo për të marrë me modeling, dhe jo vetëm kaq. Por ajo zbuloi se muzika dhe aktrimi ishin gjithashtu ëndrat e saj. Kur ajo ishte 17 vjeç, filloi të merrej me modeling dhe ja doli të bënte fushatën e saj të parë për një markë të rrobave. Ky dukej se ishte vetëm fillimi për një nga vajzat më të pasura shqiptare. Gjatë kohës që ajo jetonte në Michigan, nisi të merrte leksione aktrimi. Nuk vonoi shumë dhe Kalaj u shfaq tek Piratet e Karaibeve, ku spikati dhe vendosi t'i përkushtojë aktrimit me kohë të plot, duke u zhvendosur kështu në Los Angeles. Projekti radhës për të do të ishte ai në serialin e famshëm të Gossip Girl. Filma të tjerë në të cilët ka marrë pjesë shqiptarja e lindur në Amerikë janë Don John në 2013-ën, krahas aktorit Joseph Levitt. Antoinette duket se ja ka dalë të tërheqë vëmendjen edhe të presidentit Trump. Pa kohë më parë ajo ka publikuar në Instagram urimin që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i kishte bërë asaj për ditëlindje. Gëzuar ditëlindjen nga presidenti yt, të premtoi që nuk do ta tregoj moshën, shkruan ai në Twitter. Të gjitha këto janë prova që tregojnë se sytë amerikanëve nuk janë rastësisht mbi vajzën pasanike të Shqipërisë.